në këtë konferencë që t'ju ftoj apo t'ju informoj lidhur me punën dhe rezultatet e punës që kemi arrit në gjatë vitit 2019. Ne kemi bo ato më të mirën si ka qenë e mundshme për moralizu gjatë vitit 2019. Është hera por në histori të kësaj gjykate që për një vit kalendarik kemi arritur të zgjidhim plot 17.600 lekë. Është hera por që kemi zgjidhur rreth 4 milion më shumë se sa një vit në vitin paraprak. Është hera por që përpos që kemi zgjidhur të gjitha lëndët që kemi pranuar gjatë vitit, i kemi zvogëluar numrin e lëndëve të vjeta për 1334 lëndë. Pra, përkundër që jemi përballuar me një fluks jashtëzakonisht të madh të ankesave, kemi arritur që të zvogëlojmë numrin e lëndëve të vjeta për 1300 lëndë. Për të qenë më i qartë, me lejoni t'i referohem disa të dhënave statistikore. Kështu, vitin 2019 e kemi filluar me 12.957 lëndë. Domethënë, këto lëndë janë bërë nga viti 2018. Gjatë vitit 2019 kemi pranuar dhe 16.264 lëndë, që do thotë gjatë vitit 2019 i kemi pas në punë 29.221 lëndë. Andaj, gjatë këtij viti kemi arritur të zgjidhim 17.598 lëndë. Ndërsa në vitin 2020 kemi hyrë me 11.623 lëndë. Domethënë, me këtë vit e fillojmë me lëndë të cilat i kemi bërë prej vitit 2019 në vitin 2020 11.623 lëndë. Ky rezultat vjen falë angazhimit të madh që ne kanë bërë gjyqtarët, bashkëpunëtorët profesional, zyrtarët ligjor, sidomos edhe praktikantët kanë dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madh dhe i përshëndes dhe i falenderoj për punën e bërë, edhe pse këta praktikantë punojnë me përkushtim jashtëzakonisht të madh, po nuk kanë pagesë, që është shumë keq se këta praktikantë janë në një mënyrë të diskriminuar, punojnë shumë, por nuk paguhen. Ama edhe këtu kisha shfrytzuar rastin që të bëj apel qeveritarëve që praktikantët në gjykata bile t'i kompenzohet një punë prej 150 apo 200 euro në muaj, mëse vërtet kontribuojnë për punën dhe rezultatin e punës që kemi të bëjmë në gjykatë. Puna më e madhe, siç e dini, është bërë edhe në divizionin civil. Nga se në divizionin civil kemi pas ngjese më shumë sepse në departamente tjera, siç është departamenti i krimeve të mëdha, departamenti për të mitur, departamenti ekonomik, departamenti për çështje administrative, kemi rezultate të prekshme edhe se këtu nuk ka ngjese shumë. Ngjeset më të mëdha kemi pas në divizionin civil. Edhe këtu kemi arritur rezultate më të mëdha për shkak se i kemi kryer afër 3 milion më shumë se vitin e kaluar. Ky është ai rezultati më i madh që kemi pas në vitin 2019. Puna më e madhe faktor se për shkak se kemi pranuar 6.793 lëndë për një vit, ndërsa kemi kryer 8.428. Kanë mbetur në punë 9.916 lëndë, që do thotë për herë parë kemi arrit me zvogëlu numrin në shifrën 10.000. Me këtë ritëm të punës jam i bindur që edhe në këtë divizion shumë shpejt nuk do të ketë asnjë lëndë të pa zgjidhur me të vjetër se 3 vjet. Po, kjo është edhe kërkesa ime që këtë vit ta shpallim si në gjykata si drejtësia civile. Sikur që e kam thënë edhe në konferencën e gjyqtarëve, mirë po për të realizuar kë duhet me pas edhe rritje numrin e gjyqtarëve, për shkak se në këtë divizion ka mungesë të gjyqtarëve, tu marr parasysh edhe numrin e lëndëve që na vijnë. Vërtet, këtë vit kemi pas një fluks jashtëzakonisht të madh të numrit të lëndëve të arritura ku kemi të bëjmë me çështje civile, nga se edhe në gjykata themelore është rrit numri i gjyqtarëve, kështu që vetvetill na ka rritur edhe fluksi i lëndëve tek ne, sa i përket çështjeve civile në këtë gjykatë. E për me mujt me zgjidh këtë problem, unë edhe këtu bëj apel në Këshillin Gjyqësor, po edhe në institucionet qeveritare që në gjykatën e apelit duhet të rritet numri përveç që kemi numrin 52, duhet të rritet numri edhe për 10 gjyqtarë. Edhe 8 kishin me gjyku në lami civile, 2 kishin me gjyku në departamentin për çështje ekonomike dhe 1 në departamentin për çështje administrative. Kështu që unë shpresoj që do të realizojmë edhe atë që gjitha ankesat të shështojmë një kohë dhe një afat të arsyeshëm, që kish me qenë mas shumë të qytetarit me prit për ankesë, që të shështohet
1 vjet e gjysmë deri në 2 vjet, që është një standard si në Evropë, ashtu edhe në vete më të zhvilluara. Fjala është vetëm nëse rritet ky numër i gjyqtarëve, unë premtoj se edhe qytetarëve premtoj se lanë kanë më kry shumë shpejt nëse rritet numri i gjyqtarëve në këtë mënyrë siç thash. Në vitin 2019 kemi pasur një rezultat tjetër, pasi kemi themeluar edhe departamentin special. Meqenëse se kishim një prokurori speciale, kishim edhe një departament special në gjykatën themelore, atëherë detyrimisht u dashur edhe ne të fillojmë punën për themelimin e departamentit special. Departamenti special e kemi themeluar me 6 gjyqtar, 3 kanë qenë të emnuar sipas konkursit, ndërsa një kolegj tjetër 3 ka ardhur një paketë nga divizioni i Mitovicës. Kështu që për tani kemi 6 gjyqtar dhe se i kemi pranuar, meqenëse se këta kanë filluar pak më vonë punën, 17 lanë, 7 i kanë kryer, kanë metë edhe 10, kështu që shpresoj edhe këto lanë shumë shpejt kanë me përfunu në një afat të arsyeshëm, nëse nuk kemi lanë shumë këtë drejtim, dhe se shpresoj që do të i kryejmë edhe këto lanë në kohë një afat të arsyeshëm. Këtë lëndë që i interesën më lëndë korupcionit, gjykata apelit e ka filluar vitin 2019 me 18 lanë, të kësaj natyre gjatë vitit kanë arritur edhe 89 lanë. I kemi zgjidhur 88, në përfundim e sipër i kemi edhe 19 lanë. Prej rasteve të zgjidhura, një ankesë është hullur, 49 janë vërtetuar, 26 raste aktgjykimi i shkallës së parë është prishur dhe lëndë është kryer në rivendosje, në 2 raste dënimi i shkallës së parë është ashpërsuar, ndërsa 4 raste dënimi i shkallës së parë është zbutur. Këto ishin në tërësi një farë përmbledhje që të diskutojmë lidhur me ju, jam i gatshëm përgjigjem në pyetjet e juaja urdhëni. Kur kemi të bëjmë me lanë të korrupsionit, kemi ngjecje profesionale, tu fillu nga hetuesit, prokurit edhe gjykatët. Edhe kam thënë edhe them edhe tani, nuk mund të gjykohet askush pa prova. Çdo person i cili akuzohet duhet para gjykatës prokurori të argumenton me prova të mjaftueshme që ai person e ka kryer veprën penale. Pse janë kthy lanë, vërtet janë kthy për shkak se sigurisht kolegjet kanë vërtetuar që ka pas shkelje procedurale apo shkelje të drejtësisë materiale apo nuk është argumentuar drejt gjendja faktike gjatë shqyrtimit kryesor në shkallën e parë. Por, për me mujt me arrit një cilësi dhe efikasitet në këtë drejtim, unë konsideroj që duhet të rritet vetdia tek qytetarët, në një të ngritet profesionalizmi të hetuesit policor, të prokurorët, por edhe të gjyqtarët. Sa e përket kësaj qytetar, arsëtimi i prokurorisë është se kërkesat e mbrojtjes së shmërisë që bëjnë gjykatët prime po ja aprovohen. Kështu që kemi disa raste korrupsioni ku janë rezultate të lartë publik, për të cilat Suprema po konstaton që është ke ligjërat i apelit edhe të themelores. Ku pa mundësi ligjore ata nuk formojnë as në kriminalitet, as në ndryshu. Kështu që sa për trajtoni me kujdes për rastet e profilit më korrupsionit. Ne i kemi dikun, sa jam unë informuar, 5 raste, cilat gjykata supreme ka konstatuar që ka pas shkelje në instancët e shkallës së parë dhe të dytë. Mirë po, nëse ka konstatuar, atëherë nuk do të thotë që ka fitu edhe prokuroria rastin, për shkak se nëse ka pas një shkelje procedurale, atëherë kish mu filluar në rigjykim çështja e nuk do të thotë që 100% do të jetë edhe ajo që pretendon prokuroria që e konsideron veten si sukses, nëse ka konsideruar gjykata supreme shkelje gjatë zhvillimit të procedurës në shkallë parë dhe dytë. Jo, ke fjalë në shkelje kuptimin ligjor, jo shkelje procedurale, sepse këto kthehen shkeljet ligjore janë në kuptimin procedural dhe material. Edhe në pyetjet fundit të parë, kemi dëgjuar që politika e dënimit në rastet e korrupsionit kemi çuar butë, dhe kemi thonë që në momentin kur shpallet fajtor, mund të shëtu dënim meritor jo vetëm me kusht. Po sipas raporteve quajtura ka apelet, atë vitin 2018 vetëm në një rast të korrupsionit kemi ashpërtuar dënimet. Edhe që ju dëgjum tash datë 2019 kemi 2 raste të tilla, ku janë ashpërtuar. Kështu që më kuptohet kjo një kritikë edhe për vetë juve si gjykatë që edhe pse keni kompetencë ligjore, sepse shumica atyre lanë veprim me ankesa në apel, nuk është që ja shpërtohet dënimet. Sigurisht që bajtohena me ty që edhe ne kemi ato të meta tona, por çështja e shqiptimit të dënimit konsideroj më shumë është që
qytetari ose i akuzuari kur akuzohet me një akuzë e argumentuar, kam thonë edhe për para, por edhe tash përsërit, nuk ka gjykim me kusht kur gjykata shkollës së parë apo gjykata shkollës së dytë ka vërtetuar se i akuzuari ka kryer vepër penale, pa marrë parasysh anë pyetje 100 euro apo 1000 apo 100.000, atij duhet të shqiptohet dënimi me burg. Për shkak se ne nëse ja shqiptojmë dënimin me kusht, ne jemi duke i stimuluar personat e akuzuar për të kryer këtë vepër tillë. Prandaj qëndrimi është shumë parimor, edhe unë konsideroj se edhe gjithë ata gjyqtarë apo kolegje që vendosin që shqiptohet një dënim me kusht një personi i cili ka kryer vepër të tillë, unë konsideroj se është shumë e gabuar dhe jo e drejtë. Për shkak se, si thash, jemi tu e stimulu kryen e këtyre veprave penale që janë shumë të rrezikshme për shtetin tonë. Unë konsideroj si është si pjesë e kancerit të sistemit shtetit tonë. Faleminderit. Urdhëm. Kryetar, çka keni më ndërmuar për gjyqtarët, për cilët gjykata supreme konstaton se kanë bërë shkelje dhe është liruar i akuzuar. Dhe pas parasysh se gjykata supreme nuk mundet me kthy lëndën dëm të akuzumit. Çka keni më ndërmuar për këta gjyqtarë? Unë si kryetar nuk kam drejt me ndërmarr asnjë gjë, për shkak se është komisioni performancës dhe është për këtë çështje duhet merret komisioni performancës. Po unë shpesh e kam thënë edhe disa herë përsëriti, është një lojë që ka bëhet bashkë në sistemin tonë, për shkak se këta gjyqtarë që kanë gjykuar dhe është konstatuar shkelja, këta gjyqtarë nga vetë gjyqtarë të gjykatës supreme janë vlerësuar me notë 9.5 ose mbet 94 pikë ose 95, gjithë janë vlerësuar për mi notën 9. Domethënë, këtu faktikisht është mbyllur kjo derë. Nëse vërtetohet se gjykata supreme vërtet ka konstatuar, atë këta gjyqtarë do të vlerësohen me një vlerësim shumë më të ulët. Po mirë, po që ata gjyqtarë, gjykatës supreme i kanë vlerësuar gjyqtarët të apelit. E i kanë vlerësuar me notë 9.5, 9.6, çakt edhe 9.7. Andaj në këtë situatë unë si kryetar s'kam çka të thoj. Këtu është çështje e performancë, që është komisioni performancë kuadër këshillit gjyqësor, gjyqtarët e gjykatës apelit i vlerësojnë gjyqtarët e gjykatës supreme, andaj këtu mbetet. Edhe një pyetje. Urna. Po të mund të lidh me rastin e shumë përfolur kohë të fundit rastin Bravi. Po. Të pas parasysh se ky rast edhe një vetë e arrin parashikimin absolut. A keni më dhënë prioritet, a ka më trajtu brenda procedura, afate procedurale? Të lanë të cilat kemi të bëjmë me krimet roma, apo kjo lanë bjen në kompetencë të departamentit për çështje speciale, unë konsideroj që kjo shumë shpejt nuk ka nevojë me dhënë prioritet, po shumë shpejt ka më gjyku, po pritet nëse ushtohet ankesa nga prokuroria, se tash ne nuk mund të folim diçka që s'kemi. Nëse vjen të la ankesa e prokurorit, atë sigurisht që do shqyrtohet dhe afat shumë më shpejt, për shkak se jo, me thonë që tash tecim na shumë më shpejt, për shkak se lanë presin në këtë departament të kryen. Këtë 10 lanë e kemi të pakryme, edhe ato lanë kanë shumë vonë, para vitit të ri, kjo është arsyeja. E kemi një kolegj që jashtëzakonisht shumë profesional, i cili o ka i kryen punën jashtëzakonisht mirë, edhe me cilësi, edhe me efikasitet. Prandaj konsideroj që kjo nuk është me u shqetësu askush për këtë çështje. Lidhur me divizionin e apelit Mitrovic, që shumë të mos raporteve që numri i landëve që po kryen gjyqtarët atje, po është shumë më i vogël se kolegët këtu në Prishtinë. A është problemi që nuk po kanë dalë më shumë me ty apo që mos punë? Thonë drejtën, vitin i kaluar kam pas një problem jashtëzakonisht madh me ta, për shkak se 6 muaj nuk kanë kryer asnjë lanë 3 gjyqtarë të divizionit Mitrovic. E kam bërë të madhe, në një mënyrë kam kërcënuar se do t'i dërgoj edhe në komision disiplinor për shkak të mospunës. Situata tash pak më mirë. Ka lanë që presin. Mirë, po tash e kemi pak më kes për shkak se 2 kanë shkuar pension 2 gjyqtarë. Ende këshilli gjyqësor nuk ka arrit që t'i emëroj gjyqtarët. Edhe pse kërkesa u bë shumë më herët, edhe pse kërkesa edhe tani po them se edhe në gjykata apelit ne këtë ditë ta dalin 7 gjyqtarë në pension, konkursi më është aprovuar nga ana e këshillit gjyqësor vetëm për 3. Që do thotë
Sidomos e kom gjenën shumë keq në divizionin për kundërvojtje, për shkak se aty ka qenë 2 të punu, tash ka dalë, ka me vetëm një gjyqtore dhe gjyqtore shumë shpejt edhe ajo del në pension. Kështu që kam bo kërkesa me shkrim edhe në këshill gjyqësor që ti mbulojmë këto. Sa për këtë divizionit Mitrovic, ka pak atje, pak neglizhencë të mashtu, sa për këtë punës, mirë po tani që dojmë pak ma mirë se vitin i kaluar, për shkak se nuk bëhet një krahasim, është i pamundur me bëhet krahasim. Për shembull, ne kemi 2 gjyqtarë të Komunitetit Serb në Gjykatë Apelit. Secili ka kryer përmit 250 leon. Atje krejt leon që janë kryer 5 gjyqtarë, më thonë ata si kanë kryer 150 leon. Se s'kan. Ne çak i kemi arrit për punë të angazhimit ty, ne i kam caktuar 2 zyre. Këtu kështu leon të cilat vinë prej këtyre komunave me shumicë të Komunitetit Serb, të punojnë edhe atë, në mënyrë që mos rrinë. Pse kjo është në interes qytetarëve vetë Komunitetit Serb që leon të kryen sa më shpejt.